Drejt mirit. Se s'mundet mu qu tash me thonë, hej, qysh ti pi thu mirit, a po din? Po po bëhet debat tu? Se di ishe ti? Për sot? Jo, par... Dje, a par dje ku ishte? A e të kallzon pak? Dje para dite. Se di, veç kallzon për shk... Po bana debat dje para dite. Me? Me Selinin. A po pe di, mëre ul kesh, unë me gimbën kesh tu kap, ti me Selinin. Se që aty kem na unë ti brikena kur erdhën ata, po të. Jo po ti, jo po unë, jo po ne, jo po ne. Unë i thash mësoja burrit mirënjohjen. Ha? Unë i thash mësoja burrit çka është mirënjohja. Edhe skuthllëku. I thash Selinit, mos u merr me mu me argumenta, thash se mësu me këto tjerë. Po, da. I kish ardhë inati pak pse i kom thonë skuth. Thash po ki, ki vepru si skuth, thash, thash mbaje. Unë le sqarova. Në cilin moment unë me ty unë... Po sqarova, s'tu me ja fol ba. Ja, Ka ma, si te. edhe mu ma sqaroj, deri diku. Po, po i thash veprim skuthe, thash ato s'ta heki, qa e ke, mund është mira pishman e krejt, po Thash, e pse reagove ti, se për ty nuk kum fol shumë. Thash, mu mjaftoi me më thonë ti je mosmirënjohës, qaq. Po. Thash, po për derisa ja ban mambos, thash, çka me pritu na? A din?